Po, më kërkohë të shkojmë me një herë të telefonata e parë për mëngjesin në sotëm. Alo, mëngjesi. Alo, mëngjes. Po, mëngjesi, zotri, nga telefononi? Nga Pushkruja. Po. Nga Pushkruja. Po, përshëndetje. E përsa e përket temës, e shumë e drejtë që duhet ketë një rregullore përsa e përket kredive të tjera. Sepse së mund marë kush kredi pa pas të ardhura. Si ka mundësi edhe? Pa që lojtë të ardhë, shka merë aty kredi, edhe metë më bërënd aty, edhe bankët, edhe personi vetë. Me që lu ka i personi edhe vdesë. Se ka marë kështu pa kriterë, dhe mund, ka marë dhe ishte 80 vjetë që ka shku marë kredi aty, edhe ka metë bankët. Kështu fundamentin bankët. Pa për regulore, bankat parlamentin. Përre që regulore shumë e mirë, kanë bërë një punë shumë të mirë përsa i përket regulores bi marrën e kredis. Mirë. Të marrë kredi këtë. Ai personi, ai këtë merë dhe kredi, po në fjetë nuk më të merë bezi hava, të marrë të marrë kredi, pa pas në i bazë. Që shumë merë gëja, që ku i në këtë në? Përre, në gjithë dhe në botës ka regula për këtë punë. Edhe kemi marrë dhe në kredi, po ne kemi shliur kredit. Për në që e regulori, unë shë them që është shumë, shumë e drejtë. U dëshë që të ishte gjitha i skandal i madhë me mikrokredit që të kishim këtë regulim, apo jo? Po të kishtë pas regulori, nuk kishtë skandale. E drejtë. Kishtë regulorja e marrës kredive, nuk do kishim kaj skandale. Ta përnu, në bedi Hawaii, themin, në gjurë, trash, që dush me thamë. Këmërënë që nuk punohet ashtu, mërë legat të, zdijet se kaj, mërë si, mërë që shi, mërë, ashtë i vjetër, ajë 80 vjetër shka mërë këtë dijet të 10 milion lekë. A i ikën mëse dhe ato i mërë që dhe parë dhe i mërë me vetë a lekë taj mëse. Je lë fëmive, kredin. Unë, fanë të redën, do të shku prej pa politikë, që se të ndëjësh. Do të ndëjësh dhe fjallë. Se në u ka bua i Nikola, më thonë drejtë u ka bua një nga analisët më të mëdhej, jo në Shqipëri, po në Balkanë. Kush ishte? A i fletë për politikën, a i fletë Nikola, e një fletë ju, Nikola, si thotë pi kafe këtu, a shkoj këtu, e pje. Nikola, si thotë, merë që të dhi, shkoj këllot e pje në malë, se nuk mund të merësh me politikën. Ti sa ke një ditë shkollë, më të të s'ke shku në shkollë, të s'ke pas mundësi me shku në shkollë. Jo me bo politikë, Nikola, do bo politikë, Nikola. Po si se faj fjatë për Saliun, po të thonë një fjatë për Saliun, për gjithë të vrasjet. Kjo Nikola thonë dhe ku të rhegishin që u të vrasjet, jo mërë zëtëj, vrasjet novin edhe me pages, edhe për pushtet. Ka disa loj vrasjet në Shqibriman, ka në disa vrasjet, jenë vrasjet për pronat, jenë vrasjet, shkaktar kërësore, kjo është mërë, po kjo mos ishin fajtë, pa që ishte vra njëri, jo. Mos të kështë ndalë ligje në 7500 në i bazë reglëve dhe kështë të vranë njëri? Jo. Po këj vranë, më këj vranë me ligjë, këj ka vranë me ligjë. Me ligjë, me anti-ligjë, me vranë me ligjë. A tjeder, po më këj vranë me anti-ligjë. Për nëjë samë Nikolë, do Nikolë, për shëzeve në balkonit Saliur, mas kish preske Saliur. Saliur ka mbaru, i ka mbaru, nuk ka mua, nuk ka vëjgur mua, i ka mbaru ajo feneri. Ka marruaj më për qatë merë është me të pamë matë. Ma në e dhe Saliur dhe tje, vdes atje. Pa ne që a i gomarë që nuk punan i shi që samari, nuk i dhejë samari më. Pa ne që i Saliur nuk më t'i dhejë samari më, se nuk më t'a bajë samari. Hajtë më në pafë. Mirë, ditë mbarë, ditë mbarë.